Pa sa këtë turpshëm të firmes turke dhe kajot bashkijak, Zëtënet Deda, përvendosin e simbolit mongolëve të dhunusit të shqiptarve në shekuj, me atë simbol, unë gjej rastin, falenderoj aktin heroik të qunave të mjedic dhe djemve me të vërtet fisnik, kjo do të thotë se Mirdita ka përsëri kapedana. Kjo do të thotë se Mirdita ka përsëri njerëz, djem dhe familje që i dalin zot kësaj zone, kësaj krahine. Gjej rastin të kërkoj bashkisë Mirdit që në të vend më është bosh, që vendos simboli i barbarëve mongol, vendoset stema e arbrit, sepse kjo është toka e arbrit. Kjo është toka e me të vërtet shqiptarve që e duan të kanë te vend. Dhe ato zhgarravina në formë piramide, si ka Shef Berisha këto piramidat, na i krijoi dhe na krijoi edhe një piramidë aty. Kërkoj që të fshihet urgjentisht ajo zhgarravinë, sepse kjo është hidrocentrali i mirëditorëve. Dhe aty duhet shkruhen emrat e gjithë aty në djemve që hoshen simbolin e barbarve mongol. Të shkruhet emrat dhe të hiqen zhgarravinat turke nga kjo vend, sepse s'kan vend këtu asnjë zhgarravin turke dhe asnjë simbol turk, qoftë i çdo lloj fraze. Edhe herë falenderoj djemë të Mirdits, jeni të mrekullueshëm dhe vazhdoni kështu, sepse kjo kom ka nevojë për ju, ka nevojë me të vërtetë për djemë që e duan kombin, duan vendin e tyre dhe respektojnë simbolet e kombit ton. Faleminderit.